Këshilli Komunal i Komunës së Gustivarit me shumicë votash ka miratuar propozim konkluzionin për miratimin e raportit kuartal 1 për realizimin e buxhetit të Komunës së Gustivarit për vitin 2016. Nga sektori për buxhet dhe financa pranë komunës sqaruan se për 3 muaj buxheti ka realizim për 22%, që nënkupton rritje në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Në buxhetin e Komunës së Gustivarit, buxhetin e konsoliduar, janë realizuar gjithsej 235.614.532 denar nga i planifikuari prej 1.091.534.000 denar ose 22%, ndërsa të dalat janë shumë prej 219.815.975 denar nga i planifikuari prej 1.091.534.000 denar ose gjithsej në 20%. Gjithsej të hyrat në buxhetin bazë janë 75.973.968 denar nga buxheti planifikuar prej 415.000.000 denar ose gjithsej 18%, nga të cilat të hyrat rrjedhëse tatimore janë 21%, ndërsa të hyrat kapitale janë 10%. Fitore Ali Gega, përgjithse pranë sektorit për buxhet dhe financa pranë komunës, sqaroi më tej obligimet e papaguara të komunës dhe kreditet e komunës dhe ndërmarrjeve publike të themeluara nga komuna, për të cilat po ashtu tha se janë më të ulta se sa vitin e kaluar. Në formularin K2 paraqiten borxhet komunale, obligimet të cilat i ka komuna ndaj furnitorëve, personave fizik dhe juridik. Borxhi i deritashëm përfshir kuartalin e tretë, fundin e kuartalit tretë, është 57.942.428 denar, ku në krahasim me kuartalin e 4 kemi një zvoglim të borxhit prej 3.536.322 denar, i cili vjen si rezultat i pagesës në furnitorve. Dhe në formularin K3 kemi paraqit kreditet e komunës dhe të ndërmarrjes, ku krediti komunal ka të bëjë me projektin për përmirësimin e shërbimeve komunale. Krediti ka vlerën prej 51.669.400 denar. Duhet u theksoj se nga viti i kaluar, përfshirë periudhën e raportimi deri në mars të vitit 2016, kemi filluar edhe me pagesat e kësteve kreditore, ku pagesa deri tashme është prej 7.373.138 denar. Buxheti i Komunës së Gustivarit për vitin 2016 peshon 1.091.534 denar dhe shënon rritje prej 14.534 denar nga buxheti i vitit 2015. Nga Komuna e Gustivarit janë të bindur se deri në fund të vitit, buxheti do të arritë realizohet në masën mbi 90%.